Jemi rikëthyre sërish në shkollën Kozma Basho, në shkollën nëndë vjeqare këtu në Pogredec. Në fillimet e saj, për para se shkollat të hape i të kësa bëj rekonstruksion i plot, kemi ngritur shqecimin edhe të fushës futbolit, mini fushës e cila undërtua me investimin e bërë nga, nga në e bashkisë Pogredecit prej më shumë se 700 milion legës të vjetra. Qështë në fillime, kemi konstatuar munges të nivelit të kësaj fushë, e cila sot ka dhënë edhe të gjithë efektin e saj. Ajo është dëmtuar në të gjithë sipërfaqen e saj për shkak të pranisë së ujit, e gjithë goma e fushës së mini futbollit tashmë është ngritur, është çar dhe është dëmtuar. I gjithë investimi në këtë pjesë të shkollës tashmë ka shkuar dëm. Për të mos thënë që ku ka rreshë shiu, këtu nuk luhet sepse gropat gjithatë mushën me ujë dhe bëhet e pamundur të luajnë fëmijët, Goma është dëmtuar e gjithë, duhet të rizëvëndësuar e gjitha nga fillimi, por nga nga tjetër, fakti që ajo nuk mbushit do të asë vitin që kurse u bë e re. I gjithë investimi në fushën e mini futbolit ka shkuar dëmë. Për të rikujtuar edhe njëherë atë se çfarë tha kryetari i bashkisë në inaugurimin në ditën e parë të kësaj shkolle është edhe tjetra, që kjo shkollë do të ishte e hapur për të gjithë banorët e zonës tuaj apo edhe për fëmijët për të luajtur në orët e pasdites. Në fakt, shkolla është e mbyllur dhe fëmijët gjejnë alternativa të ndryshme për të për të futur dhe për të luajtur, duke kaluar nga kangjellat apo duke dëmtuar edhe pjesën e rrjetave për të luajtur në brëndësit fushave, të cilat duket se do të rinin kot në rast ato nuk do të hynin. Pra, kemi edhe një tjetër për emtim të pambajtur, mos hapjen e shkollës si qëndër komunitare për fmijet e kësaj zonët, që të kanë të vetë fusha për të argëtuar dhe për të zhvilluar aktivitetet sportive, por jo vetëm ata, por dhe fmi nga lajgjët të tjera. Kryesoria është tashmë dëmtimi i gjithë tapetit dhe gomës së kësaj fusha mini minifutboli për të cilën dikush duhet të mbaj për gjesime pa tjetër.